Boni jetër në short, vjen edhe Smokey i par, a ka defense pej vlatras, apo kanë me eliminu me një one tap eagle. Një flash shumë i njërë, mirë për vlatra eliminon i perin, vjen edhe flash i dit, për jo për vlatron. 4 kila! 4 kila vlatra! Ace ka vlatra, atje në finals, the big ass net over there. Qfar hold i shortit për vlatras? Ace në short nuk ka entry. Çfarë vlatro?